shkruan Frok Çupi. Ce ishte kjo pun? Në presidencë mlidhen presidentët për të dekoruar njërin prej tyre. I pat, apo kush do me ja dit? Ka kohë që njerëzit kthejnë kokën po u përmende presidentin. Kreu i shtetit është vendi ku perceptohen më të këqijt e racës, prej sheku i shbëjnë pyetjen patriotike. Ore, ç'është kjo pun që më i mbrapshti ngjitet në kryet kombit shqiptar? Asnjë përgjigje. Këtu janë ngritur e kanë rënë shumë dilema mes nesh. Dilema e parë e ngritur poetikisht. Kjo është nga Dritëroa Golli. Aty nga vitet 90 e ca, kur shkrimtari humbi çdo shpresë se mund të kemi një fisnik e lord në krye të shtetit lëshoi vargjet. Kaloni në një shteg të ngushtë mali. Gomari para, pas gomarit kali. Kur bëhet kështu, atëherë punët e shqiptarisë vën mbroth. Ne jemi një kom që edhe ankohemi shumë, më shumë për veten, por që edhe kemi një të drejtë se historikisht, edhe sipas tregimeve rreth Xhakut, kafshën e urtë të shtëpisë kemi ngarkuar me barrat më të mëdha. Pastaj nuk na kanë ecur punët dhe fajin ja kemi hedhur atij që është atje në fron. Po pse të shkretën? Çfarë mund të bëjë ky president që kemi sot për fatet e njerëzit, që ditën kur e vun aty, të gjithë dinin se asgjë të mirë nuk presim. Tani i kanë shkurtuar barrët, do me thënë kompetencat. Nuk ka të drejt të bëj betime, nuk ka të drejt të vishet si bursteti, nuk ka të drejt të mendoj si njeri me shkollë, nuk ka të drejt të zgjedh zonjën e ti si zonjë parë. Thjesht i kanë shkurtuar lidhësin dhe ai rri aty, por i pa burrë. Dilema e dytë, nga vijnë këta, i krijon vrasësi i tyre apo këta e krijojnë vrasësin? Kjo është gjysma tjetër e dilemës. Presidenti që u dekorua dje, profesor Mejdani, ka një shekull që sulmohet egër nga doktor Berisha. Herë si Merhum, herë si vrasës i blokut, herë si Kunati i Sofolazrit. Doktor Berisha ka qenë presidenti Republikës para profesor Mejdanit. Në 14 shtator të vitit 98, profesorët Xhepi ndodhej në një konferencë në Athinë dhe duhet të kthehen atje. Mirpo këtu kishte nisur lufta, ose grushti shtetit siç e kanë emërtuar. S'ka rëndësi emri, por që këtu binin më shumë plumba se gjethe nga pemët, kjo është e sigurt. Shteti grek e vonoi disa orë avionin e presidentit Mejdani me shpresë se do të zbutej stuhia e plumbave dhe tankeve në kryeqytet. E gjitha ishte bërë nga ish-presidenti in real time. Profesor Mejdani erdhi në atë dhe mundi të hyjë në zyrën e tij, por pyetja shtrohet tani. Si val, profesor Mejdani shtrëngon duart e urimit me doktor Berishën. O këta i krijon vrasësi, o këta vetë krijojnë vrasësin e tyre. Dhe shpallën heroin katalanj pa ndonjë vlerë tjetër për humanët. Ka në këtë mes një proces të çuditshëm si procesi i Kafkës. President Mejdani mbiu si burr paqësor mbi rrënjën e presidentit të mëparshëm që u quajt gjakatar. Saliu vet mbi pemën e Ramizit e Haxhiut, të cilët i akuzoi si vrasës. Topi u akuzua si vrasës në bulevard, po nga pema që ja kishte evaditur rrënjët dhe e kishte paketuar si burr i mençëm. Nishanin e vrau Zoti. Por këta fërkuan duart dhe kontrolluan herë si kapter, herë si pompist benzinate. Iliri shpejton të dekoroi Mejdanin para se t'i kthehej dalldia e tij për të vrarë veten si Salvador Allende. Por edhe kështu do ta lidh paqësorin Mejdani me një vrasje alias CIA. Dilema e tretë. A jemi piramid me kokë poshtë apo akoma parapolitik? Qeverisja parapolitike në Shqipëri është e lavdërueshme për historiografinë e perëndimit, por shtetërimi i tanishëm shqiptar është i përshtirë për ta. Fatmirësisht që ata nuk dinë gjuhën shqipe që të dëgjojnë fjalimet e presidentit të tanishëm dhe të lemerisen. Tani Iliriu ka bërë thirrje gazetarëve e ja mblidhuni të bëjmë një gazetë së bashku. Po pse kaq të marr? Ose ne si pjesëtar të këtij kombi të vetë lavdëruar jemi më të mençmit e botës për sa i takon Zotit shtet. Ne që kemi të vetmit që e ndërtojmë shtetin si piramid me bazë lart ose e thënë në pejorativ piramid me bëth lart. Domethënë së prapthi. Atje lart në shtetin tonë qëndrojnë njerëzit që e kanë vendin poshtë, për të mos përdorur përsëri pejorativin. Vetëm kjo mund ta shpjegoj marrëzinë tonë kur zgjedhim kreun e shtetit. Dilema e katërt. A do të na duhet kemi më president? Pyetja vjen natyrshëm, përderisa asnjëri deri më sot nuk la gjurm të mirë në këtë vend. Vallë, pse na duhen? Por nëse themi të vërtetën, e vërteta është se që të gjithë presidentët na e shënjuan jetën njësoj si vula e skllavopronarit mbi qafën e skllëvërve. Atëherë pse na duhet më një tjetër nga raca presidentit? Ka pasur plot raste në jetën e njeriu që shprej neandertalit, që kur raca e një specie ka degeneruar dhe njeriu e ka shfarosur për të mbijetuar vetë, edhe këtu zor se do të mirë pritet ndonjë president tjetër. Veç nëse ndodh që obori i presidencës, si ish ambasada e Rusisë, mbjellë rrit president dhe na imponon ne popullit që jemi përjashtë gardhit. 1000 herë më zi sikur t'i thuash tjetrit eja president pas i lirë metës. Askush nga normalët nuk do ta pranonte njollën e zez. Ky mbetet i fundit nga e zeza. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.